Prefektura e Shkodrës nisi inspektimin e kanaleve kulluese mas paraprake për të shmangur çdo mundësi për mbytje. Prefekti Radovani thirri gjatë inspektimit në terren të dy hidrovoreve të Velipojës, drejtorin e bordit të kullimit Petrit Gjoni, të cilit kërkoi gatishmëri dhe menaxhim të çdo situate. Në total, tha Gjoni, janë 3.8 kilometra të parashikuara për të pastruar. Duhet me fillu investimet qyshmet në lu për mërjet e pritave e me fillu dhe i her me investu në malë, ku me vun prita për projet, për mosme me qytetit. Ashtë një punë e gjatë, ashtë pasoje e 25 viteve, ashtë një kapitol tjetër. Kanalin në të dy anët e veta ka arginaturën dhe gjithë materiali që del nga kanali instalohet dhe rafshohet në bregun e kanalit. Kanali normalisht ka dimensionet e veta që respektohet nga manovratorët, nga ekskavatoristat. Shtabi i emergjencave i ka të listuara zonat me risk më të lartë për përmbytjet, tha Radovani. Vendet më me prioritare do të jenë ajo për më qur deri në fundat punën në Bardhaj të Blerani, që zotinja ka dorëzuar një projekt, kena edhe pjesën ka ona malit, i ta kanë përballë të ragjatit, ku pa gërryhet toka, pra ka nevojë me ndërhyrje dhe matej. Përveç bordit të kullimit, ndërhyrje për pastrimin e kanaleve por kryen dhe nga pushteti vendor, me qëllim që reshit e dimrit të përballohen nga tokat bujësore të qarkut. Oh yeah.